Duhet marë prodhimet e cilat përmbajnë vitamin D, burim të vitaminës D, janë qumshti, jogurti, vezët, peshku, sidomos salmoni, këto janë, do më thonë, një dietë e pasur, atëherë na ndihmon që ne të kemi sasit e vitaminës D të mjaftueshëm. Zakonisht, gjithmonë e rekomandojmë të merret në mëngjes pas shujtave ushqimore, të shoqërohet me produktet e qumshtit ose me kalcium ose magnez në formë të suplementeve, pasi që ato ndihmojnë në përthithjen e vitaminës D. Njoms, a më nëshmë më tregu sa është vedisimi njerëzve rrëth vitaminës D, rrëth mungesës vitaminës D? Them të drejten, realisht tani kemi një vedisim shumë të mirë të qytetarve, me, jo vetëm për vitaminën D, por marën përgjësi për të gjitha lojet e vitaminave. Vitamina D është një nga vitaminat që mësë shumë të na kërkohet në farmacinë tonë dhe qytetarët dita ditës janë shumë të vedisuar për mungesën e vitaminës D, dhe efektet që vinë si pasojë mungesës së kësaj vitamine. A më nëshmë të regu cilat janë simptomat e para që një person dhët me pas parasysh që ka mungesë vitaminës D? Simptomat që vinë si pasojë mungesës vitaminës D janë plëkshti, këta pacienta ndjen të plëkshtë, të lodhur, kanë dhembje eshtrave, këta pacienta po ashtu kanë rënje të flokëve, humbje të apetitit dhe ndihen të pa disponuar për një periudhë më të gjatë kohore. Do me thonë, nëse një pacient ka një disponim të ullë për një periudhë të gjatë, atëherë pa tjetër që rekomandojmë që të shë edhe nivelin e vitaminës D, sepse ka një rëndësi shumë të madhe. Kur ka ma shumë munges vitaminës D të një person? Te ne në Kosovë, realisht, vitaminën D e marrin më shumë gjatë sezonave të ftohta, kur kemi më pak diell. Mirë po, vitaminën D ne e marrim edhe përmes diellit të përmes ushqimit. Por nëse ne tërë ditës qëndrojmë, edhe gjatë verës, unë si farmaciste rekomandoj marrjen e vitaminës D, sepse nëse ne qëndrojmë gjatë tërë ditës në zyra, a jemi duke punuar, atëherë ne nuk ju ekspozohemi rrezeve të diellit, atëherë duhet marrur në formë të suplementeve të cilat ndodhen në treg. A më nëshmë të regu qysh ndohet, qysh edhe një person ose një që është vitamina D ullët edhe kur është alarmante? Pacienti fillimisht ka këto simptoma, mandej shkon te mjeku, bën vizitën, mjeku e rekomandon të bëhet analiza vitaminës D, ose analizën e vitaminës D mund ta bën edhe pa rekomandimin e mjekut, atëherë mbaz vlerave referente të laboratorit përcaktohet niveli vitaminës D. Edhe mbaz të asaj, mandej përshkruhet edhe doza se cilën dozë duhet përdorë pacienti dhe periudhën për sa kohë duhet përdorë vitaminën. Për afërsisht, a më nëshmë më të regu të cilat mosh është e shprehun ma shumë mungesa e vitaminës D? Realisht të gjitha moshat, po thuaj se kanë munges të vitaminës D, punës cilën bën pacienti dhe mënyrës e jetesës, varsisht se si ushqet, edhe kjo ka një rëndësi shumë të madhe. Qysh do të me ushqy? Duhet marë prodhimet e cilat përmbajnë vitamin D, burim të vitaminës D, janë qumshti, jogurti, vezët, peshku, sidomos salmoni, këto janë, do me thonë, një dietë e pasur, atëherë na ndihmon që ne të kemi sasit e vitaminës D të mjaftueshëm në trupin tonë. E përmane pak më herët që mundemi me marë vitaminën D gjatë verës, po, po qysh një person me ditë me marë vitaminën D? Me anë të rrezeve të diellit, vitaminën D e marrim do me thonë përmes rrezeve të diellit, andaj kjo është mënyra si duhet. Jashtë me nejtë, jashtë. Por tash është edhe tjetra, ne kur rrim diell, atëherë përdorim krema me faktor mbrojtës, të cilat duhet me na mbrojt lëkurën për rrezeve të diellit, kështu që tash të marrim vitaminën D apo të mbrojmë nga rrezet e diellit. Qysh e rekomandon me përdor për shembull qoftë vitaminën D kapsull apo edhe të lëngshme qoftë? Varësisht prej niveli vitaminës D, nëse kemi nivele të ulta të vitaminës D, atëherë fillohet me format e lëngshme të cilat përmbajnë vitamin D më shumë, apo edhe në formë të kapsulave, varësisht prej pacientit, nuk ka problem mënyra e marrjes, me rëndësi dozat e jetë e duhura dhe kozgjatja e tretmanit e jetë e duhur. Nuk ka rëndësi a është në formë të lëngshme apo në formë kapsulave, fare nuk ka rëndësi. A ka ndaj kohë caktuar që duhet me u përdor? Zakonisht gjithmonë e rekomandojmë të merret në mëngjes pas shujtave ushqimore, të shoqërohet me produktet e qumshtit ose me kalcium ose magnez në formë të suplementeve, pasi që ato ndihmojnë në përthithje në vitaminës D. A prish punë edhe në mbrëmje me u pi? Nuk prish punë, po e rekomanduar është të merret në mëngjes.